Pallati i nisur para pak muajsh ngjitur me kullën e Sahatit, tashmë e ka lënë në hije monumentin e konsideruar simboli i kryeqytetit. Por edhe pse katet që kanë hedhur shtat janë të dukshme, vetë kryebashkiaku tenton t'i fshehë në pamjet apo takimet pranë saj. Në videon që kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj realizoi me fëmijët me rastin e një qershorit, u vure që ndërtimi shumë pranë në Sahatit nuk ishte. Ne u ndalëm sot në teren për të bërë disa prova për të gjetur edhe këndin ku kryebashkiaku Veliaj ka realizuar këtë aktivitet, por ishte e pamundur. E me sa duket, kreativiteti kryebashkiakut Veliaj është shumë larg realitetit. Në të gjithë sekuencën e videos së Veliajt, në sfondin prapa fëmijëve, duket vetëm qielli i pastër dhe Sahati, ndërkohë që skela e betonit që sa vjen e ngrihet nuk duket fare. Qytetarë të shumt kanë ngritur pikë pyetje se si Velia i arriti të zhduk ndërtesën shumë katëshe pranë Sahatit. Ajo s'është një kokrëmis ta fshehë mbrapa dorës. Si u fshehë kaja? Po çfarë ka bërë kryebashkiaku që? Ku dim ne ti ndje i di vetë ai, di vetë ai ato punra, i di vetë i vej, i fshehin, i rregullojnë, i gjejnë maskimarakti si i rregullojnë vetë ta. Vetë ai eti. Hecë foli. Ai duket minania që është me janë, duket ajo. Sa do që ta mçefi. Po këto ca nuk kanë fshehur më motra ime. Ky është monument kulturor dhe nuk duhet shprekur. Madje një turist nga Suedia që ka ardhur për pushime, shprehet se është i shokuar nga ndërtesat e larta në kryeqytet. What are you doing with your country? Çfarë po i bëni këtij vendi? Po ndërtoni biznese e shtëpi private, qendra të reja monetok shtetërore, kur e keni kulturën kaq të pasur. Nuk e kuptoj. Ju lutem ma shpjegoni. I don't understand. You have to explain for me. Kjo nuk është hera e parë që kryebashkiaku i paraqet gjërat ndryshe nga se janë, pasi më herët, në një foto në rrjetet sociale, ai ndryshoi pozicionimin e diellit.